Sem um fio, alerta só e jar para a minha escritinha. Pô, acho tudo é te alerta só, é te de bir e minha rio. Che cos do te de soi na te. Ta que te é te ne passo, sor. Vërtet, pyja që por të deshi botën, sa që edha një të vetë mi ndirin e vetë, kështu që se cili që beson në të, të mos bire, por të ketë jetën e pasosër. Të vërtet, ty nuk e dërgoj birin që ta dënoj botën, por që bota të shpëtoj në për të. Kush beson në të nuk do të dënohet, ndërsa kush nuk beson, ai është dënuar që tani, se nuk besoj në emrin e një lindurit birit të hyjë. Zot Jezus, vazhdoj e veprën tënde të shërimit në këtë grigjë, me familjet shqiptare nga gjithë bota, kalo me autoritetin tënd, Zot Jezus, edhe sonte, shtrije veprën tënde që të lartësohet e emri yt, në mbështjellë të gjithëve në këto momente me lavdin tënde, o Zot Jezus. Lëtësoj e veprën që ke filluar në ne, ti e shenjë ti shenjtërve, ti që ke mundur e rësirat e djallit, ti që ke mposhtur vdekjen me rinqalljen tënde, eja edhe sonte, eja në këtë grigjë, që dëshiron të lartësoj e emrin tënd, e vepro me shërime, me lirime shpirtërore, eja me dhuratën e paqes, eja shëro prej komplekseve të inferioritetit, eja shëro prej traumave të pashpjegueshme, eja shëro bitet tua nga boshllëqet, nga provat e ndryshme. Ruaj të pranishmit të mos bie në mkatos, Zot Jezus. Na jep knaqësi me jetun hirin tanë të shenjtë, Zot Jezus.
Në gëzimin e hirit tanë, o Zot Jezus. O, sa bukur është me jetu me ty. Ne duam të themi mbar botës, o Zot Jezus, se jemi të lumtur me ty, se ti e kesh ndërruar pikëllimin tonë në gëzim, o Zot Jezus. Aleluja, aleluja veprës tanë, o Zot Jezus. E po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë zojës Mari. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezësi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Ja shërbëtorja e hyjt, u bëftë mbi mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. E fjala u bën njeri, dhe banoj ndër ne. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Luto për ne, o shenjtja nëna e hyjt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e engjëllit, në izbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqët e ti, në udhëheq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Për shpirtrat e purgatorit, ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne i fajtorit tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezësi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Jepu a u Zot pushimin e pasosur, dhe ish ndri drita e pambaruar, pushofshin në paqe. Amen. Tani vlezër e motra, është një bekim që shumë që në fillim jemi në linjë. Juve që jeni të pranishëm, juftoj për zemërsisht që të qëndronin nga fillimi deri në fund, me paqe. Lutoni, nëse keni diçka për t'ja besu Zotit, sonte, vendoseni në këtë rozare. Lijani Zotit e ai do të mendoj për ju. E do të shikoni sa bukur është. Lëshojeni në duart e Zotit shqetësimin tuaj. A keni ndonjë shqetësim? A keni ndonjë nevojë? Lëshojeni sonte në duart e Krishtit. Vendoseni në këtë lutje e Zoti do të mendoj për ju. Çkado që të jetë. Çiftet që nuk kanë fëmijë dhe kanë dëshirë të kenë fëmijë. Lëreni sonte në duart e Zotit. Me paqe, dorëzojeni me besim e me paqe në duart e Zotit. E Zoti do të mendoj për ju. Keni ndonjë fëmijë që ka rrugë të gabuar, që është në mëkat, keni bashkëshortin ose bashkëshorten që vuani për diçka, keni një familjar që është
Me një sëmundje, vendoseni sonte në lutje. Vendoseni, por me një emër, jepni një emër problemit që keni, jo të përgjithshme. Thoni Jezusit, unë kam nevojë për këtë. Unë kam nevojë të shërosh bashkëshortin tim nga duhani. Jezus, në këtë lutje po vendosi bashkëshortin tim që ta shërosh nga alkoli. Jo të përgjithshme, o Zot, më shëroj kështu nga shumë gjana. Kërkoni shërim specifik, me emër. Nuk keni nevojë, nuk është kuptimi me shkrujtë, sepse ka çështje privatësie. Kushdojnë mund ta shkruajnë që s'ka nevojë nëse është diçka që se keni private, por me zemër, me mendje thoni Jezusit tani, o Jezus më shëro, për shembull, nga koronavirusi, shëro familjarin tim që është i sëmurë në spital. Beko vajzën time me fëmijë, nëse keni vajzë të martuar dhe që nuk ka fëmijë, e kështu me radhë. Bëjeni kërkesat tuaja Krishtit e pastaj rrini në paqe. A shqetësohen fëmijët? Kam një pyetje për ju. Më thoni ju, kush fëmijë shqetësohet? Fëmijët. Kërkojnë edhe pretendojnë. Thjesht pretendojnë prej prindërve. A keni pasi kjo anë fëmija? Kur dënë me pi gji prej nënës, kjo anë bërtet, nëse nëna nuk jep gji, ai nuk pushon. Nëse një fëmijë dënë një lodër, ai nuk pushon. Ka besim se personi që është më i rritur ka më avan xhanat. Ne do të kena besim si fëmia i vogël. Ne do të më kërku Krishtit e më ndaj çet, se dim se Krishti na i jep xhanat. Si fëmijët e vegjël. Amen. Mrekulli. O Shpirt Shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qielit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë. Eja o atë për nevojtar, eja ti në vënd ti bujar, eja ti që mendje që ndrit, ti në ngushtica në ngushëllim vjen, ti në dërzemra si mik vjen, të lodhën të njetë rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti të erë zemrat në ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, në shëndrit mendjet në dashuri, në dize flakën ty shpreson, kusi e ti gjithë qka dështon, në natyrë të njeriu gjës që ndron, që tjetë shenjë të si ti don, një olat hiq dën nga të pastro, në shpirë të ratan hire të rigo, varët e mëkatit në i shëro, qka është e brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhënti që aqë dëshirojmë, mundin ton ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty na mshim të gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferë, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, Kishën e shenjtë katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ju përgëzoj, vëllezër e motra, se shoh se keni dashuri për njëri tjetrin, duke ftuar të afërmit tuaj. Shoh Florindën që fton Lindën me hyn luftje. E dash Zoti që Florinda e Linda të na sjellin edhe kushërinj tjerë të afërm tjerë në këtë lutje. Si kurse janë familjen nga gjithë bota, të hynë sepse nuk kushton asi gja me hy të rëshanë, si të blinisht, si të pirak, si të gjithë fshatartë me hynë këtë ruzare. E ka knefësi të vendosni aty celularin në tavolinën tuaj,
si kurse shumë familje po bëjnë, e të knaqeni me këtë rozare, rrëth kësaj të rezet të mrekulushme. Përgëzohem me ju, jeni të mrekulushëm, që keni këtë dashëri për të tjerët, me ftu të tjerë, me të vërtet është hiri madhë vlezër e motra. Që merë një pjesë, e përfitoj t'ju përshëndes personalisht, e t'ju përgëzoj të gjithve personalisht. Ati ynë, që jenë qjellë, u shenjë të roft e emrjët, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjellë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jepë sot, na i falë fajë tona, si i falë ne i fajtore tanë, e mos na lërë të bijem me të ndimë, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të nashtoj fenë. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shenjtja Marina, na i hytë, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shenjtja Marina, na i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shenjtja Marina, na i hytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zënë pa më katë të rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katë tona, na shpëto prej flakës e ferit dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Am lejoni ta kushtojmë të gjithë së bashku këtë rozare, me qenë se çdo ditë kemi kushtu për lirim e shërim të familjeve shqiptare, por kemi vendosë nga një qëllim specifik. Sonte të e ndjej në zemër të kushtojmë për emigrantët, për të gjithë emigrantët shqiptarë kudo që ndodhen në përbot. Që Zoti t'i bekoj, t'i liroj prej çdo të keqeje, të kenë hirin shenjtërues në zemrat e tyre, në familjet e tyre, t'i lehtësoj vuajtje që mund t'kenë, sepse çdo familje emigrantë kudo që ofshin, në Amerikë, në Francë, në Itali, kanë vuajtjet e tyre, për ato plagë tipike të emigrimit, që Zoti t'i shëroj sonte, e të sjell bekim, e të sjell hire në të gjitha familjet shqiptare kudo që ndodhen jashtë Shqipërisë. Duam të lutemi me gjithë shpirt, ndoshta shumë janë jashtë shtetit, jashtë Shqipërisë, prandaj me gjithë zemër dëshiroj ta kushtoj këtë rozare për të gjithë ju. E pikërisht sonte në këtë ditë meditohen misteret e mundimit, e ja vlen në këto mistere, ndërsa meditojmë këto mistere të mundimit, dëshirojmë t'ja kushtojmë Krishtit të gjitha mundimet tona që kemi hequr në emigrim. Në misterin e parë të mundimit, të mendojmë se Jezusi, duke u lutur në kopshtin e Gjetsemanit, u djersit gjak. U tha, shpirtin ma ka ploj një trishtim që më qonë në vdekje, që ndroni këtu dhe rini zgjuar me mua. Ati im, nëse është e mundur, largoje prej meje këtë kelk mundimesh, me gjitha të. Le të bëhet jo si dua unë, por si do ti. Ati ynë, që je në qjellë, u shenjë të roft e emryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjellë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë,
e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shëntja Marina, na e hyjt, luto për ne më katarët, dashën e fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka që në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt, e zën pa me katë të rilshëm. O Jezusim, na i falë me katë tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të mundimit të mendojmë Jezusin që e lidhin dhe e rrahin në obor të Pilatit. Pilati, duke dashur të kënaqë turmën, u a lëshoi Barabën, kurse Jezusin, pasi e frushkulloi, u a dha ta kryqëzojnë. Dëshiroj me të vërtetë të lutemi me gjithë zemër për të gjithë antarët, edhe për antarët e rinj, kudo që ndodhen, që kanë hyrë sonte në lutje e që po hyjnë lutje. Falenderoj Zotin për ata që kanë hyrë për herë të parë sot e janë të mirë se ardhur në këtë rozare. Është e hapur për të gjithë. Kam dëshiruar ta lutë këtë rozare live në mënyrë që çdo shpirt të mund të afrohet tek lutja, t'jo jepet një mundësi çdo shpirti që do, secilit shpirt nga gjithë bota, secilit vlla e motër nga gjithë bota që don me u lidh me ne, me mujtë me shiju pak momente lutjeje në fundin e një dite të lodhshme ndoshta, ose të një dite të mbyllur, ose të një dite plot me probleme. Oh, dëshirojmë të gjejmë çlodhje në Krishtin, në lutje. Amen.
Aty në që jenë e qilë, u shëndërof të emri ytë, artë mbretëria jote, u bëndë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, Jezusim, na na i i fal falë mëkatet mëkatet tona, tona, na na shpëto shpëto prej prej flakës flakës së së ferit, ferit, dhe dhe çoj çoj në në qiell qiell të të gjithë gjithë shpirtrat, shpirtrat, por por sidomos sidomos ata ata që që kanë kanë më më shumë shumë nevojë nevojë për për mëshirën mëshirën tënde. tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, Lutu për ne. Zoja këshillit të mirë, Lutu për ne. dërgo, Zot, Apostuj të shenjtë në kishën o tënde. provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të mundimit të mendojmë Jezusin të kurorëzuar me ferra. Ushtarët e shtin Jezusin brenda palatit, e veshën me mantel të kuq, dhe në krye i vun një kuror të gërshetuar me ferra. Atëherë filluan të përshëndesin, të falimin mbreti i udhenjve, dhe i binin kresë me kalam, e pështynin, dhe duke u gjunjëzuar para ti, kinë se nderonin. Po meditojmë mbi kurorëzimin me ferra të Krishtit. Mbi kokën e Krishtit dalloni një kuror me ferra.
Një kuror me fera që e mundon shpëtimtarin ton. Dëshirojmë të vendosim në këtë kryq të Krishtit të gjitha përvojtrimet që kanë pësuar e po pësojnë familjet shqiptare në përbot. Që Zoti të ketë mëshirë për ta ti mbroj, ti mbledhë në dashurinë e vetë, të dërgoj njerëz të përshtatshëm për t'i ndihmuar. Zoti Jezus me gjakun e ti, le të laje të pastroj çdo të keqe në familjet shqiptare në përbot. Zoti Jezus, me këto plag të shejta e të ndërushme, le të shëroj në këto momente ata që kanë trazira mendore, shqetësime psiqike. Zot Jezus, kalo në për familjet e kombit tonë në këtë moment, kalo në për familjet e të pranishëmve, e shëroj në shpirt, shëro thellësitë e shpirtit, shëro plagët më të thella të zemrës. Zot Jezus, një hir të madh po ta kërkojmë. Na shëro të gjithëve prej çdo mëkati. E sidomos na shëro sonte prej pasojave që na ka lënë mëkati. Shëroj ato plagët e mëkateve tona që kaq shumë na kanë lodhur. Shëro plagët që na kanë shkaktuar prindërit tanë. Shëro plagët që na kanë shkaktuar punëdhënësit tanë. Shëro, Zot Jezus, edhe ato plagë që nuk i njohim, ato pesha që na vinë prej të parve tanë. Na shëro prej atyre manifestimeve të pashpjegushme, prej moskuptimit të jetës, prej boshleqeve egzistenciale. Kalo në këto momente shëro së mundjet e trupit e të shpirtit. Aleluja. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hy, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hy, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hy, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hy, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hy, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sona, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, Të amen. falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, O Jezusim, na i na i fal falë mëkatet mëkatet tona, tona, na na shpëto shpëto prej prej flakës flakës së e ferit, ferit, dhe dhe çoj çojnë në në qiell qiell të të gjithë gjithë shpirtrat, shpirtrat, por por sidomos sidomos ata ata që që kanë kanë më më shumë shumë nevojë nevojë për për mëshirën mëshirën tënde. tënde. Nëna Na, Jeruzalemit të ri, luto për ne, zoja e këshillit të mirë, luto për ne, dërgo Zot. apostujt e shenjtë në kishën tënde, O provani hyjnore. besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të mundimit të mendojmë Jezusin që me kryq në krah, ngjitet në malin e Kalvarit. Pasi e vunë në lojë, ja hoqën mantelin e kuq. Ja veshën petkat e tia dhe e qitën për jashta për ta kryqëzuar. Ushtarët e detyruan një kalimtar që po kthehej nga fusha, Simonin prej Cirenës, të mbartë kryqin e Jezusit. Dëshirojmë, të lutemi o Zot Jezus, që të marrin pjesë sonte në këtë rruzare, të gjithë bijtë e bijat e tua, që kanë marrë mrekulli në këtë lutje, në këtë bashkësi. Mblidhi familjet tona, o Zot Jezus, që janë beku në këtë vend, që të ndihen si një familje e vetme, si një grigje vetme, e të përjetojmë dashurinë për njëri tjetrin, atë dashuri për të cilën ti ke bajt kryqin tënd, o Zot Jezus. E po të lutem të na bësh një hir sonte, që të kalosh në për të gjitha banesat tona, në për banesat që kemi me qera, në për banesat që janë pronat tona, në për spitale. E shëro, Zot Jezus, e liro vendet ku banojmë prej çdo infektimi të satanit, në mënyrë që ne të bëjmë një jetë të qetë aty ku jemi, në hirin tënd, në mbrojtjen tënde. Laj tani, Zot Jezus, me gjakun tënd, shtëpit tona, dhomat ku flej me koham, dhomat ku punoj me studjojmë, e na shoqëro me bekimin tënd hyjnor. Amen. Aty në qiejnë e qiell, u shndërof emri yt, art mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty.
E bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, soja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo Zot apostujt të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të mundimit të mendojmë Jezusin që vdes i gozhduar në kryq në mal të Kalvarit. Jezusi vdes në kryq, vlezër e motra. E sa prej nesh e mbajnë të varur në qaf, e nuk kujtojnë këtë vepër të madhe, nuk kujtojnë, nuk vlerësojnë kuptimin e këtij kryqi. Jezusi ka vdek në kryq për mëkatet tona, për të na shpëtu shpirtin prej ferrit, vlezër e motra. Sa do të kisha dashë që këj kryqi shenjt, imazhet e këti kryqi të kalojnë sonte në gjdo familje, në përbot. E forca këti kryqi të ndigjohet në gjdo zemër. Vllazën e motra, kryqi është shpresa jone vetme. Kryqi Krishtit
Ashtë pema ku na kena shpëtu, pema jetës, ku ne kemi marë shpëtim. Vlazen e motra, kë kryqi Krishtit na frymzon për vepra të shenjta, na frymzon me lanë veset, me lanë mkatet, se janë shkatrim, e me u liru me njëherë për fuqinë e këtyne plagëve të ndërushme, për fuqinë e këtyne mundimeve të lumit Jezu Krisht. Unë dëshiroj të shpallë shërim për çdo vesë që kanë familjarët tanë. O Zot Jezus, ti që ke vujt mundimet e të mëshme në kryq, për këto mundime hyjnore, për këto mundime të shenjta, për këto plagë, shtri durë tuja të ndërushme, e bekoje këtë popull që të përket ty, beko familjarët tanë edhe ata që nuk janë të pranishëm në këtë lutje, beko pleqë tanë o Zotë Jezus, beko vlezrit e motra tona që janë në përburgje, o Zotë Jezus, ti një e vujtje tona. Kemi nevoj për ngushlimin tëndë, ne duam të vlerësojmë veprën tënde, ne vlerësojmë këtë kryqë tëndin, e nga ky moment duam të mbështetemi tek ti në kryqë, ti e kryqëzuar për dashurin tonë, o Zotë Jezus. O, po të falenderojmë sonte, pranoje këtë ofertë nderimi, duke medituar mbi këtë dhjetë të rozares, ne dëshirojmë që kjo vdekja jote në kryq, të bëhet arsye shpëtimi, arsye kthimi, arsye përmirësimi, o Zotë Jezus. O, me ty, Krisht, familjet shqiptare do të përmirësojnë, me ty, o Krisht, familjet tona do të rriten, me ty do të shpëtoj kombi ynë, o Zotë Jezus, me ty do të shërohen zemrat, me ty do të ecim për para, ty të kjoft lavdi në shekuj të shekujve. Amen. Ati ynë, që je në qjellë, u shenjë të roft e emri ytë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tonë, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne me katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne me katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne me katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
Dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne me katarët, tash në fill të vdekjes sona, amen. Të falemi Mari, hire plothe, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne me katarët, tash në fill të vdekjes sona, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne me katarët, tash në fill të vdekjes sona, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne me katarët, tash në fill të vdekjes sona, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne me katarët, tash fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e E hyjt. zën pa mëkat të rrjellshëm, O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na na shpëto shpëto prej prej flakës flakës së së ferit, ferit, dhe dhe që çoj i në në qiell qiell të të gjithë gjithë shpirtrat, shpirtrat, por por sidomos sidomos ata ata që që kanë kanë më më shumë shumë nevojë nevojë për për mëshirën mëshirën tënde, tënde, nëna nëna Jeruzalemit Jeruzalemit të të ri, ri, lutu zoja për ne, e këshillit të mirë, lutu për ne, dërgo Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty, të falemi mbretëresh, nëna e nëna e mëshirës, mëshirës, jeta jeta ëmbëlsimi e ëmbëlsimi e shpresa shpresa jonë, jonë, Të të falemi falemi, ty ty të të therrasim, therrasim, ne ne të të shkretët, shkretët, bitë bitë e e Evës, Evës, që që po po fshajmë, fshajmë, po po gjëmojmë, gjëmojmë, e e po po qajmë, qajmë, në në këtë këtë shekull shekull plot plot me me lot, lot, dhe dhe pra pra pajtoria pajtoria jonë, jonë, ata ata sy sy të të mëshirshëm mëshirshëm të të tu, tu, sili sili prej prej nesh, nesh, e e Jezusin, Jezusin, të të bekuarin, bekuarin, frytin frytin e e barkut barkut tënd, tënd, pas pas kësaj kësaj shkretie, shkretie, na i na i kalzo, kalzo, o o e e dhimbshmja, dhimbshmja, o o e e buta, buta, O o e e ëmbla, ëmbla, Virgjëra Virgjëra Mari. Mari. Amen. Amen. Një ati ynë të falemi Mari dhe lavdiatit, në nder të trinisë shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që e në qilë, u shenjtëroft e mërjyt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne i fajtorët tanë, e mos na lër të birë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo si. Shenjtja Marina na e hyt, lutu për ne me katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lutu për ne, o shenjtja nëna e hyjt. Që të bëhemi të denjë për premtimet e Jesu Të Krishtit. lutemi, o hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar që në ndikimin e shpirtit shenjt e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësin e vetë të mëshirshme, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja jamshuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin tonë. Amen. Na bekoft hyj gjithë poshtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjell në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin. Nëna e gjithë njerëzimit, na Na mëso mëso të të themi themi me me ty. ty. Amen. Nëna Nëna e e gjithë gjithë njerëzimit, njerëzimit, Na Na mëso mëso të të themi themi me me ty, ty.
Amen. A thu me thjeshtësim, falni nëse nuk këndoj mirë, por po e kënoj nëna e gjithë shqiptarve, në mësot të themi me ty, amen. Nëna e E gjithë gjithë shqiptarve, shqiptarve, na na mësot mëso të të themi themi me me ty, ty, amen. amen. Nëna e gjithë shqiptarve, na Na mëso mëso të të themi themi me me ty, ty, amen. Vëllezër e motra, ju ndihmoft kjo lutje që kemi përjetuar së bashku, kjo rozar e shenjtë, por që ka qenë për lirim e shërim, sidomos të familjeve shqiptare që janë në mërgim në përbot, të gjithë pranishëmve, por edhe për familjet, sidomos për familjet shqiptare që janë në emigrim në përbot. Dëshiroj t'ju pyes të ndaj pak me ju, sepse ju nuk e imagjinoni çfarë përjetoj. Më duket sikur ju kam krejtësisht afër, e në fakt Krishti, edhe pse jemi në një distancë fizike, krijon një afrimitet shpirtëror që na bën të ndiqohemi një gjë vetme në Krishtin. Prandaj nuk mund të rri pa ju pyet si ndiqoheni në këto momente, kam dëshirë me të vërtetë t'ju pyes sikur se prindi pyet fëmijët e vet, a janë të lumtur, a janë mirë, a janë të gëzuar. Kështu kam dëshirë të dëgjoj me të vërtetë, a jeni mirë? Me dy fjalë, gjithse cili mundet, kush të ketë dëshirë të shprehë si një gjatë në këto momente, si e ka përjetu lutjen, e di se ka ndodhë edhe shërime shpirtërore. Sonë të shumë shërime shpirtërore, prandaj kush dëshiron të shprehë edhe publikisht shërimin që i ka ndodhë të atregoj. Brikena Gega thot unë plot shpres. Nuk di thot, por jam plot me shpres. Irina Gjini super. Rozana Pala i besim shpres se Jezus i ka pranu lutjet tona. Mrekulli, kemi shpres. Parajs në tokë, thot Francika Thaci. Pace dhe lumëturi, thot Dritan Brunga, faleminderit Zotit Dritan për ty. Jemi mirë të mbushur me shpirtin shenjtë Angelina, shumë të lumëtur Marie Ndoci, e bekuar dhe e kënaqur Vitor Tanushi, i lirë dhe në pace Arben Brunga. O lavdi Zotit Arben, vazhdo në këtë liri. Marcela Prendi me zemrën plot. Linda Gazoli shumë mirë, mrekulli. Loreta Gjoka, mrekulli. Nuk ka ma mirë, thot prenga, Merita Ramaj, e shëruar, mrekulli. Së mund t'ju lexoj gjithë dhe se kalojnë mesazhe shpejt, jam shumë e gëzuar, thot Pashke, po na i mbushni zemrën plot, mrekulli. Shumë mirë e pace, Mark Ndrejaj, Florinda, Emili, shumë e lumtur, mrekulli, Florinda, vazhdojnë këtë lumturi, zotit dënë shumë. Të gëzuar e të lumtur, thotë Rosin Thomas, Marcela Prendi, Zot faleminderit, Mira Gjergji, shumë mirë, me Krishtin në zemër, Margarita Vata e knaqën në zemër, me tri motrat e mia në Rozare, nga Amerika, Italia, e besoj edhe një vend tjetër. Tina Valentina, hiri Zotit qoftë për herë në ty, vla Nikolin, faleminderit, shumë të lumtur, thotë Mhil Gilaj, shërim shpirtëror, vla i tjetër, mrekulli. Lavdi Zotit, mrekulli, mrekulli. Shumë e lumtur, faleminderit Zot, thot Flora Lika Zefi, përshëndetje dhe vla Fredit. Florina Oroshi, shumë bekime dhe shpresë dhe po marrim shumë shërime, mrekulli. Qetësi e gëzim në zemër, thot Mrika Flora Murani. Loreta Gjoka thot sa të kemi mendjen dhe shëndetin i qofshim falë Zotit. File Syla, shumë e gëzuar. Loreta Gjoka, shumë mirë jemi, thot. Mrekulli, faleminderit Zotit. Oh, sa bukur. Ja ka vlejt. E shikoni sa bukur është kur lutemi.
Kemi qetësi shpirtërore, thot Frana dhe Violeta Kolaj. Mrekulli. Sa bukur. Lumëtori, Pierin Qotaj. Vera sulin ndreca me dashuri plot për Krishtin. Ermir Lazëri, qetësi shpirtërore dhe krenari. Kja japim Krishtit krenarin krejt, o zot. Falenderoj, vla Ermir, jeni të bekum shumë. Shumë bekime në shpirt, thot motër Zoja Kabashi, Lidia Nushi, thot endje një gëzim në zemër, amen. Gerë si gjyste ndreca i shumë e lumëtor. Bore Gjergja i shumë të lumëtor dhe të qetë. I kemi pa, të gjitha efekte që vinë prej shpirti qenit, janë efektet e lutjes. Mrekulli, të vazhdojmë me këto bekime, vlezër e motra, me këto hire, ju falenderoj të gjithve për pranin tuaj, falenderojmë Krishtin që anë mesin ton, Krishtin që banë mrekulli, e Krishti do të vazhdojmë me ba mrekullit pa fund në jetet tona. Unë jo pres me gëzim, edhe në takimet e ardhshme që do të kemi në vim, prandaj lajmëroni edhe të tjerë që të bashkohen, sepse sigurisht, sikur na ka bë mirë, sikur një gjohë na mirë në lutje, do të një gjohën mirë edhe të tjerët. Zoti ju bekoft, ju uroj një natë të shenjtë të gjithve, mbrojtje, engjëjt e shenjtë të Zotit ardhshin në përshtëpia tuja, e ju sjellshin paqen e Krishtit, mbrojtjen e tij. Ju përshëndes me shumë gëzim në zemër, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.